Kandidati i koalicionit bashkëfitojmë në Himar, Vredi i Beleri arrestohet për korrupsion aktiv në zgjedhje, opozita e quan sulm politik. Adina zyrtare dënon arrestimin e Belerit dhe kërkon lirimin e tij, kryeministri Rama thotë se kjo është një sprovë e madhe për drejtësinë. Opozita ka depozituar në prokurori 25 padi për krime zgjedhore, pak të hetoi skemat e manipulimit që mund të përdore në 14 maj. Një punonjës i ambasadës ruse humbi jetën dhe një tjetër plagoset në një aksident të rënd në periferi të Tiranës, shkak dyshohet se u bë shpejtësia e lartë. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Dy ditë përpara votimeve të 14 majit, kandidati i koalicionit opozitar Bashkëfitojmë është arrestuar nga policia. Ai është vënë në pranga në lokalin e tij në Himari, akuzuar se ka premtuar dhe ka dhënë shumë aparash për blerjen e votave. Agjentët kanë siguruar dëshmi dhe përgjime, po ashtu kanë sekuestruar 40.000 lekë. Fredi Beleri, kandidat e koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Himarës, është arrestuar me urdhër të prokurorisë së Vlorës me akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje, pasi dyshohet për blerje të votave. Pak pas mesnatës së të premtes, ai u vu në pranga nga policia bashkë me tre të tjerë, ndërkohë që ishte nën hetim prej disa ditësh. Forcat e policisë dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë shkuan në lokalin e Belerit në qendër të Himarës, ku ai ndodhej në shoqërinë e disa personave. Sipas policis, Fredi Beleri është arrestuar pasi në bashkëpunim me disa të tjerë ka premtuar dhe ka dhënë shumë aparash tek persona të ndryshëm me qëllim blerjen e votave. Bashkë me Belerin është arrestuar edhe Pano Kokoveshi, edhe ai akuzuar për korrupsion aktiv në zgjedhje. Nga aktet e administruara deri më tani në funksion të hetimit për këtë procedim penal, nga strukturat e hetimore të drejtorisë vendore të policisë Vlorë, janë referuar në prokurorin pranë gjykatës shkallës parë Vlorë informacione në lidhje me disa shtetas të dyshuar të përfshirë në veprimtarinë e kundërligjshme të shitë blerjes votës për zgjedhjet vendore të datës 14 maj 2023 në qytetin e Himarës dhe në fshatrat që janë pjesë e bashkisë Himar, duke i ofruar qytetarëve të ndryshëm shumë të caktuara parash kundrejt dhënjes së votës për një nga kandidatët konkurues. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar një shumë monetare prej 40.000 lekësh të rinj. Hetimet vazhdojnë. Po në komisariatin e Vlorës u thirrën për të pyetur edhe qytetarët, të cilët thonë se ju kanë ofruar para në këmbim të votës për Belerin. Është premtuar se do marrim 200.000 lekë në Aniko Panajoti. Po. Edhe thjesht na thanë që 100.000 lekë njëri, 100.000 lekë tjetri që të votojmë. Jemi tre veta, unë, Vjera edhe Burri. Nuk e di, për Belerin. Po 100.000 lekë ta. Por një votë. Sa vetë ai që ti në shtëpi? Isha unë, nuse dhe e mamaja. Pranuat ju? Jo, nuk pranuam. Nuk kam dëshirë vetë tani nga inati, nga ajo që ata më tërë këtë atë nga dojat demokratikës. Aktualisht, çështja po hetohet nga Prokuroria e Vlorës, ndërkohë që pritet që masa e sigurisë të zhvillohet të shtunën në gjykatën e Vlorës. Adina zyrtare është vënë menjëherë në lëvizje pas arrestimit të Fredi Belerit, kryeministri Mitsotakis deklaroi se Greqia nuk do të pranojë shkeljen e të drejtave të minoritetit dhe kërkoi lirimin e Belerit, ndërsa kryeministri Rama tha se arrestimi është një sprovë e madhe për drejtësinë. Arrestimi i Fredi Belerit, kandidati të koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Himarës, sjell reagimin e Adinës zyrtare. Në një deklaratë për mediat, kryeministri Kiriakos Mitsotakis tha se qeveria e tij nuk do të bëjë asnjë lëshim kur bëhet fjalë për mbrojtjen e minoritetit grek në Shqipëri. Dua t'i dërgoj një mesazh mikut tim të Shqipërisë. Zbritje për sundimin e ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të pakicës kombëtare greke, Greqia nuk do të pranojë. Në reagimin e tij që arrestimin e Fredi Belerit i quan një ngjarje jashtëzakonisht të pakëndshme, Kiriakos Mitsotakis kërkoi lirimin e kandidatit të opozitës për të qenë pjesë e procesit zgjedhor të 14 majit. Nëse Shqipëria dëshiron të afrohet me Bashkimin Evropian, ka detyrimin të siguroj zgjedhje të lira dhe të ndershme bashkiake dhe të liroj menjëherë ata që ka burgosur në mënyrë që ata të marrin pjesë në procesin zgjedhor. Qeveria e Athinës bën me dije se për çështjen Beleri është njoftuar profesuesi i lartë i BE-s për politikën e jashtme Joseph Borrell dhe OSBE. Në një video mesazh në Twitter, shefi diplomacisë greke Nikos Dendias deklaron:
την σύλληψη ενός μέλους της ελληνικής μειονότητας του Φρέντι Μπελέρη. Arrestimi dy ditë para zgjedhjeve i antarit të minoritetit grek Fredis Beleris, kandidat për kryetar bashkie në Imar të Shqipërisë, si dhe një tjetër grek, përbën një skandal nëse nuk ka prova të pakundërshtueshme. Deklaratat e Athinës zyrtare u prin nga një reagim i kryeministrit Edi Rama. Ndalimi i kandidatit të opozitës për Himarën, Fredi Beleri, me urdhër të prokurorisë për bën një sprovë të madhe për drejtësinë në vigjilje të zgjedhjeve, që do të thotë se shkelja e ligjit nga ana e tij duhet të jetë e provuar dhe ndalimi i tij ligjërisht i motivuar. Në Twitter kreu i qeverisë bëri thirrje politikës duke i referuar drejtuesve të opozitës që të mos nxitohen në akuza për të presin drejtësinë. Beteja jon me atë kandidat nuk ka asnjë lidhje me hetimet apo përfundimet e prokurorisë, prandaj duke respektuar pavarësinë plot të organeve të drejtësisë, i bëj thirrje të gjithëve të mos nxitohen me konkluzione politike, por të presin me durim fjalën dhe provat e drejtësisë. Të njëjtën thirrje për të pritur fjalën e drejtësisë bëri edhe ministri i jashtëm Olta Gjashka për homologun e saj grek. U kërkoi miqve tan grek në Athinë që të monitorojnë nga afër e me durim zhvillimin e çështjes, duke lejuar drejtësinë shqiptare të kryej punën e saj, pa presione të jashtme apo mesazhe përçarëse. Është mirë të mbajmë të informuar Brukselin, por duhet të presim edhe shfaqjen e fakteve. Pas arrestimit të Fredi Belerit, kandidatit të vetëm të opozitës përballë socialistit Jorgo Goro, ambasadori e Greqisë në Tiranë shkoi në Ministrinë e Jashtme. Takimi diplomates Kostandina Kamitis me drejtorin e rajonit dhe jo me ministren Olta Gjashka zgjati pak minuta. Sipas faqes zyrtare të Ministrisë së Jashtme greke, thuhet se ambasadorja me udhëzim të shefit të diplomacisë Nikos Dendjas bëri një demarsh për Ministrinë e Jashtme shqiptare. Opozita akuzoi kryeministrin Edi Rama si nxitësin e arrestimit të Fredi Belerit në Himar. Berisha foli për një akmarrje të verbër politike që synon të godas koalicionin dy ditë përpara zgjedhjeve. Arrestimi kandidatit koalicionit Bashk Fitojmë në Himar, Fredi Beleri, për plerje votash ka sjellë reagimin ashpër të liderëve të partive opozitare. I pari që foli pak pas mesnatë ishte Vangel Dula, kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, e cila ka zgjedhur Belerin si kandidat për Himarën. Dula e cilësoi arrestimin sulm të pastër politik e të orkestruar sipas tij nga kryeministri Edi Rama. I drejtohem edhe një herë komunitetit ndërkombëtar të ndërhiji në mënyrë imediate që Zoti Beleri të kthehet në aktivitetin e vet, të ushtroj të drejtat e ti dhe komuniteti himariot të pushoj së qëni në sistemin diskriminus të Zotit Rama. Në mbrojtjet kandidatit koalicionit Bashk Fitojmë, Fredi Beleri, ka dalë edhe lideri i opozitës Sali Berisha, i cili akuzoi kryeministrin për hakmarje politike. Është një hakmarje verbër politike e Edi Ramës ndaj një kandidatit të opozitës me angazhim të një manipulatori dhe ish bashkëpunëtori të bandave që drejton sot policinë e Vlorës. Berisha ju përgjigje dhe kritikëve që prej javësh kanë vënë në dyshim mbështetjen e tij ndaj kandidaturës së Fredi Belerit. Lideri i opozitës qarroi se në asnjë rast Beleri nuk ka folur për helenizim të Himarës, pasi Himara është shqiptare. Fred Beleri ka kërkuar që pronat të cilat u përkasin himariotve të jenë himariotve. Fred Beleri nuk mund të zhbëj as të bëj histori. Himara është ka qenë dhe metet bastion i shqiptarizmit, por aty ka dy gjërat pamohushme. Ka një sëri fshatash që janë bilinguale dhe vetë qyteti Himars, kemi të qartë, ka qytetar me origjina të ndryshme. Edhe kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta reagoi në mbrojtje të Fredi Beleri duke akuzuar kryeministrin Edi Rama për sulm politik ndaj opozitës. Gjykata e posaçme caktoi masën e sigurisë të arrest në shtëpi për Kristo Agalliun, që akuzohet për korrupsion në zgjedhje meshit blerjen e votave. 52 vjeçari përballë tokave të zeza tha se ka qenë në efektin e alkoolit dhe nuk e mban mend bisedën telefonike. Agalliu u pa duke biseduar në telefon me koordinatorin e Partisë së Lirisë në Kuçov, duke i premtuar se do t'i sillte vota në kombim të një shpërblimi financiar. Sipas bisedës, çmimi i votave ishte 15.000 lekë, 5.000 prej të cilave do të përdoreshin për karburant. Pa,
Presidenti i Republikës Bajram Begaj është drejtuar votuesve shqiptar me një mesazh në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit. Begaj u bëri apel qytetarëve që dalin masivisht në votime për të ushtruar të drejtën e tyre për të votuar. Kreu i shtetit mes të tjera shkërkon nga qytetarët që të votojnë me përgjegjësi, pasi përfaqësuesit që të zgjidhen do të ndikojnë drejt për drejt në jetën e tyre për 4 vite të ardhshme. Po ashtu Begaj u kërkon të gjitha institucioneve të ngarkuara nga ligji për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, përgjegjësinë të për të qënë vendimtar në mbrojtjen e votës dhe në konsolidimin e mëtejshëm të demokracisë. Opozita angrejë shqetësimin për shtimin e krimeve zgjedhore, Ulf Bylykbashi ka kërkuar nga prokuroria e posaçme të hetoj, pasi sipas tij, socialistët po përdorin të njëjtën skem si në zgjedhjet e 6 marsit. Koalicioni Bashk Fitojmi është drejtuar prokurorisë së posaçme kundër krimit organizuar e korrupsionit, për të hetuar skemën e manipulimit të zgjedhjeve të mbajtura një vit më parë në Durrës. Drejtuesi politik për këtë qarku, Ulf Bylykbashi, shpjegoi se opozita ka gjetur se në procesin e 6 marsit numri i personave që kanë votuar pa shenjën e gishtit është 75% më i lartë se në zgjedhjet e vitit 2021. Verifikimet në terren e një numri rastesh kanë prodhuar indicie se persona që rezultojnë votues nuk kanë qenë në Shqipëri në datë 6 mars 2022, kur opozita kishte vetëm një komisioner në qendrën e votimit. Sipas Bylykbashit, Partia Socialiste synon të përdorë sërish këtë skem edhe në 14 maj. Po bëhen përpjekje të sabotohet funksionimi i sistemit të identifikimit elektronik dhe biometrik të zgjedhësve, nëpërmjet presionit, urdhrash politik të jashtëligjshëm dhe korruptimit të operatorëve teknik të sistemit që ata mos paraqiten në detyrë më datë 14 maj. Deri tani opozita ka dërguar në SPAK dhe në prokuroritë rrethave 25 padi për krime zgjedhore dhe blerje votash. Policia bëri të ditur se plani masave për 14 majit në zgati edhe për mbarvajtje në zgjedhjeve janë trajnuar mbi 7500 efektiv, ndërko një grupi i posaçëm është ngritur për të hetuar denoncimet për shitblerjen e votave. Dy ditë para zgjedhjeve lokale, drejtori i Departamentit të Sigurisë Rebani Jaupi ka dhënë detaje lidhur me masat për mbarvajtjen e procesit. Ai tha se efektivet janë në gatishmëri për garantimin e rendit dhe sigurisë publike. Në këtë kuadër, janë trajnuar 7530 punojës policie, të cilët do të angazhohen me detyrë gjatë procesit zgjedhor, sipas niveleve të menaxhimit policor. Janë kryer për llogaritjet e numrit të punojësve të policisë dhe nevojave tyre për pajise, automjete, shërbime të tjera logistike, që do të angazhohen në sigurimin e 5211 qendra votimi, 92 KZAZ-ve dhe 92 vendnumërime të votave. Forcat komando do të marrin në ruajtje 57 objekte të rëndësishme, ndërkohë që është ngritur dhe një grup i posaçëm për të ndjekur raste të dyshuara të shitblerjes të votave. Policia e shtetit me qëllim parandalimin dhe goditjen e krimeve zgjedhore përsa i përket tentative për shitblerje të votës, bazuar në informacionet e siguruar nga shërbimet të policisë në terren, si dhe në përmbushjen detyrimeve ligjore të përcaktuar në kodin zgjedhor, ka iniciuar hetime proaktive, të cilët po kryen në drejtimin e prokurorive të rrethëve gjyqësore, si dhe të prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Për shkak të konfidencialitetit të hetimeve në këto raste, nuk mund të japim informacione të tjera. Prej ditës së martë ka nisur shpërndarja materialeve zgjedhore nga KQZ-ja drejt KZ-ve, materiale të cilat janë shoqëruar nga patrullat të policisë rrugore dhe nga shërbimet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Me binjen se Shkodra do t'i nënshtrohet transformimit rrënjësor pas 14 majit, Edi Rama kërkoi votën për Benet Becin, lideri i mashkullancës tha se kryeqendra e veriut është lënë në harres prej vitit 1992, pasi sipas tij vota ka shkuar në drejtim të gabuar. Në ditën e fundit të fushatës zgjedhore, Edi Rama zgjodhi Shkodrën për të bërë thirrje qytetarëve të bëjnë zgjedhjen e duhur në 14 maj. Kreu i Partisë Socialiste u kërkoi një mundësi shkodranëve të votojnë Benet Becin duke premtuar investime të mëdha në kryeqendrën e veriut. Nëse neve na jep mundësia që t'i bëjmë ato projekte, ta bëjmë atë projektin këtu e hyrjes Shkodrës, ta bëjmë atë projektin e kompleksit turistik me marinën, me amfiteatrin, me gjitha ato në këmbët e Kalas.
ta bëjmë dhe pjesën e ndërhyrjes tek liçeni nga Zoga në Shirok, që është dhe ajo një pjesë e programit se si ta ndezim motorin e ekonomisë këtu. Kryesocialisti përmendi problematikat e qytetit dhe arsyet përse Shkodra është lënë pas dore që nga viti 1992. Nuk funksionon vota. Nuk ka funksionu vota. Ka shku vota në mënyrë të vazhdueshme në drejtimin e gabuar. Nuk është ndryshuar kur. Dhe duke i thënë përmes votës atyre tjerëve që ju e bëni çat doni, ju Shkodrën e keni nga ne, se ne jemi shumica këtu, dhe Shkodrën ne ja u japim, duke u thënë këtë, ata janë sjell gjithmonë më keq. Dhe kanë punuar gjithmonë më pak për njerëzit dhe këtij qyteti. Rama nuk la pa shënjestruar kundërshtarët politik, veçanërisht kryetarin e Partisë së Liri, Ilir Meta. Midis ligës dhe me prap ligën do zgjidhni, po jeni vetave. Demokrat, jo më ti jo, ti zelar qof. Demokrat, demokrat, që do shkojnë atje, për inatin tim, për inatin ton, për inat Benetit, dhe për inat të të ardhmes, dhe për inat fëmijëve, dhe për inat moshuarve, dhe për inat pastërtisë, dhe për inat ndriçimit, dhe për inat zhvillimit, e do thonë bashkë fitojmë me ligë e Florinin. Po pse më me ligë do luftoni komunizmin ju, që nuk ekziston, as komunizmi, ashtu si kundër nuk ekziston më, as ajo që ishte Partia Demokratike, më vjen keq. Ndërsa në takimin elektoral në vaun e Dejës, kryesocialisti Rama akuzoi kandidatin e opozitës Zef Hila se ka falsifikuar diplomën. Sali Berisha ka akuzuar nga Elbasani Edi Ramën se ka zhytur Shqipërinë në varfëri, teksa kërkoi votën për Luciano Boçin. Lideri historik i demokratëve tha se në 14 maj nis aksioni për largimin e qeverisë. Lideri opozitës Sali Berisha kërkoi mbështetjen e qytetarëve të Elbasanit për Luciano Boçin në zgjedhjet e 14 majit. Berisha u shpreh se të gjithë duhet të reflektojnë me vot për gjendjen ekonomike në të cilën ndodhen jo vetëm Elbasani, por i gjithë vendi. Të votoni me datën 14. Ndryshimin. Të votoni kryetarin e ardhshëm të bashkisë së Elbasanit Luciano Boçin. Çdo qytetar dhe qytetarë të Elbasanit, letë reflektojmë për gjendjen tonë ekonomike, të mendojmë se sa herë në dyqanet tona ne lëndohemi, rëndohemi nga çmimet gjithë një rritje. Prej shumë vitesh, Elbasani dhe Shqipëria qeveriset nga i njëjti regjim dhe është kaluar pra nga mandatin mandat nga Bresh nga Shiu në Breshër. Berisha përcolli mesazhin se e diela është një ditë e rëndësishme për të larguar nga pushteti, sipas tij regjimin që e nisi fushatën me tritol dhe e mbylli me arrestime. Ju ftoj të votoni ndryshimin me 14 maj dhe mos harroni se të gjithë sa thash më sipër, Edi Rama në këtë fushat i mbuloi me tallje për qytetarët, me sharje për kundërshtarët, me tallava për gazetorët, i mbuloi me mashtrime si zakonisht. A e nisi këtë fushat si që jeni dishpitar me tritol, e mbylli me turp me arrestime. Koalicioni Bashk Fitoj me mbyll fushatën me takimin elektoral në kryeqytet. Partitë politike mbyllin sot fushatën për zgjedhjet lokale me thirrjet e fundit drejtuar qytetarëve për të votuar kandidatët e tyre, po cilat janë pritshmëritë e socialistëve për garën e 14 majit. Ne do të bisedojmë tani me deputetin e Partisë Socialiste zotin Fatmir Xhafaj. Zoti Xhafaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dy ditë larg 14 maj, cilat janë pritshmëritë e Partisë Socialiste për këtë garë në 61 bashkitë e vendit? Partia Socialiste ka një pritshmëri të lartë në këto zgjedhje, përfituar shumicën dërmuese të bashkive të vendit. Edhe kjo është e kuptueshme, kjo lidhet me faktin se çfarë ka bërë Partia Socialiste në gjithë këto vite, se si e kemi qeverisur ne
pushtetin vendor, cili ishte modeli ynë në qeverisjen vendore, natyrisht lidhet edhe me të gjithë atë shkallë angazhimi, impenjimi të strukturave tona për ta përgatitur të proces elektoral dhe ditën e votimit. Është tashmë, ku kam betur edhe 28 orë, është në dorën e qytetarve për të vendosur, dhe unë do dëshuroja të ftoj ata për të marrë pjesë masivisht në 14 maj për të votuar kandidatët e Partisë Socialiste, sepse duke votuar kandidatët e Partisë Socialiste, votojnë për të ardhmen e tyre, votojnë për vazhdimsinë e projekteve më të mira në shërbim të komuniteteve të zonave përkatëse, votojnë për demokracinë, votojnë për shtetin e së drejtës, por vota për kandidatë e Partisë Socialiste, vota për Erion Veliajin, sekretari i bashkisë në Tiranë, vota për këshillin për Partisë Socialiste, që është vot për këshillin bashkiak, është njëkohësisht edhe një vot ndëshkuese për alternativën tjetër, ose më saktë për atë pjesë të opozitës, që jo thjesht nuk afron një gjë të re, por përkundrazi ofron zhgënjimin, mungesën e shpresës, mungesën e besimit, dhe njëkohësisht është ofron edhe një marrëdhënie tejet jo të shëndetshme, demokratike dhe me partneritetin ndërkombëtar. Zoti Gjavaj, betejë kryesore zhvillohet në Tiranë. Gjithë fushatës duket se ju, socialistët, zoti Veliaj, janë shfaqur të qetë përse përket betejës për Tiranën. Ku e mbështesni bindjen që e keni të sigurt fitoren në Tiranë? E mbështesim s'pari tek ajo çfarë kemi bërë në këto 8 vjet, në këto 4 vjet në Tiranë. Se çfarë në atë se çfarë është realizuar nga Erioni dhe ekipi i tij në Tiranë, nga ajo se çfarë i është ofruar me shërbimet që janë bërë këtij komuniteti nga bashkia, në atë marrëdhënie të shëndetshme që është krijuar ndërmjet banorëve të Tiranës dhe ekipit të drejtuar nga kryebashkiaku Veliaj. Dhe natyrisht puna, rezultatet flasin vetë, dhe ky është çelësi i suksesit, garancia jon për të pasur një vot popullore të qëndrueshme në 14 maj. Dhe nga ana tjetër padyshim është edhe angazhimi i plot i strukturave të Partisë Socialiste në territor, në komunikimin me zgjedhësit dhe posaçërisht me të gjithë ata që dëshirojnë të votojnë Erionin si kryetar të bashkisë dhe Partinë Socialiste, duke votuar kështu edhe për këshillin bashkiak të Tiranës, për majorancën e Partisë Socialiste në këshillin bashkiak, sepse është e nevojshme pasja e kësaj majorance në këshillin bashkiak për shkak të rolit të rëndësishëm që ka në qeverisjen vendore ky organ i rëndësishëm për t'i dhënë jetë projekteve tashmë të filluara apo të projektuara për ta bërë Tiranën edhe një qytet edhe më të mirë, një qytet edhe më të banueshëm dhe një qytet shumë më mirë të jetë. Zotë Qavaj, ndërsa duke se deri tani fushata elektorale ka qenë shumë e qetë, ka ndodhur një incident mbrëmje në dieshme që duket sikur ka agravuar pak situatën me reagimet nga Athina Zyrtare, por edhe pretendimet nga ana e opozitës. Me nuhatjen politike që ju keni, mendoni se 14 maj e më pas dita që do të ata edhe dita tjetër që do të pasojmë me numërimin e votave do të jetë një atmosferë e qetë me një rezultat që do të dalë shpejt. Është një pyetje shumë e drejtë. Edhe më duhet të them që në vlerësimin tim edhe për shkak të përvojës së gjatë në proceset elektorale, ky është një ndër proceset më të qeta elektorale. Kjo edhe jo vetëm për shkak të mungesës incidenteve, po edhe për shkak të një lloj qetësie të demonstruara në territor nga forcat politike. Kemi një proces elektoral ku ka kandidat, ku ka konkurrencë, ku ka alternativa se cila sipas mënyrës pozicionit që ka përballë elektoratit dhe interesave të caktuara, por ajo që është shumë e rëndësishme në territor unë konstatoj një marrëdhënie shumë të qetë ndërmjet
për krasve të të gjitha forcave politike dhe uroj që kjo të jetë e tillë edhe ditën e votimit, edhe gjatë procesit të numërimit dhe më në fund ne të mund të demonstrojmë standarde të larta ligjore, morale dhe shoqërore në një proces elektoral. Është ky një rast shumë i mirë. Kjo është në radhë parë dua të them është merit e Partisë Socialiste sepse e ka orientuar majoranca në vetë fushatën e saj në territor së paku në një diskurs shumë të qetë, në një komunikim shumë të qetë, normal, në një komunikim me zgjesit, por besojsh edhe merit edhe demokratëve, edhe forcave të tjera në territor që po shfaqin po të njëjtin qëndrim në mjediset ose në aktivitetin politik elektoral për katës. Zoti Xhafaj, unë do falenderoj shumë për këtë intervistë. Le të shpresojmë që ditët në vijim do të jenë ditë të qeta. Vijojmë më tej me të tjera zhvillime. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi nga detyra dy magjistrat, i pari që u rrëzua ishte prokurori dosjes 21 janari, Sokol Malaj, po ashtu shkalla e parë e vetingut largoi dhe gjyqtarin e Durrësit Petraj Curri. Ky i fundit liroi nga burgu Alket Hatin, një nga bosat e drogës i cili ishte në kërkim ndërkombëtar për një dënim me 20 vjet burgim nga gjykata italiane. Të dy magjistratët u shkarkuan për kriteret e pasurisë. Një automjet i ambasadës ruse është aksidentuar mbrëmjen e sajentes në periferi të Tiranës, përplasja e fort me bordurën anësore i mori jetën një punonjësi rus të përfaqësisë diplomatike dhe plagosi një tjetër. Policia bëri të ditur se shkaki i aksidentit ishte shpejtësia e lartë. Një aksident i rënd ndodhi mbrëmjen e sejntes rreth orës 23:10 minuta tek mbi kalimi në Myll Bathore, në aksin Tiranë-Elbasan ku humbi jetën një punonjës i ambasadës ruse në Tiranë. Automjeti me drejtues shtetasin Andrea Kukovic dhe pasagjer shtetasin Sergei Mironov është përplasur në fillim me bandierën metalike e më pas edhe me bordurën. Për pasoj automjeti është shkatëruar plotësisht. Si pasoj e plagëve të shumta, shtetasi rus Sergei Mironov, 36 vjeç, ndëroi jetë në spital, ndërsa Andrea Kukovic, 30 vjeç, ndodhet ende në kujdesin e mjekve. Shkak për aksidentin e rënd, dyshohet se ishte shpejtësia e madhe. I njëjti automjet me targa të trupit diplomatik është konstatuar disa herë nga policia rrugore me shpejtësi të lartë. Mes natën e 31 marsit, makina e ambasadës ruse është vënë re duke udhëtuar me shpejtësi 171 km/h. Policia rrugore në një rast e ka ndjekur mjetin deri tek ambasada ruse, por nuk ka mundur ta ndaloj pasi makina është futur në selin diplomatike. Oficerët e policisë kishin vënë në dijeni edhe e prorët e tyre dhe po ashtu edhe ambasadën për këta persona që ishin problematik në rrugë me sjelljen e tyre. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkë ndajemi këtu, më pafshim.